Studio është bashkuar edhe eksperti Fatjon Softa. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Besoj ju jeni njohur edhe me raportin e Europolit, ku grupet shqiptare nga Shqipëria dhe nga Kosova, por ndoshta edhe Maqedonia, ne kemi cilësuar shqiptarë, janë ndërkryesorë në trafikun e kokainës në Europë. Çfarë do thotë ky raport për sa i përket aktiviteteve kriminale në Europë të shqiptarëve? Aktivitetet kriminale të grupeve shqiptare vinë duke u rritur dhe kanë rritur për masa të frikshme dhe kalimi tyre nga ndërmjetës në porositës dhe jo vetëm porositës, por edhe shpërndarës, duke qenë aktiv, është një moment shumë i rëndësishëm për ta analizuar dhe për të vepruar. Aktualisht lidhja me Ekuadorin, ardhja e drogës e përsëritur në portin e Durrësit, sasitë mëdha të konsiderueshme të kapura në këtë port, tregojnë për një autostradë të drogës, të lëvizjes masive të kësaj droge me përmasa të mëdha. Por ajo që unë shpreh shqetësim është fakti që në kjo drogë që vjen dhe kapet në port, po, ka një destinacion caktuar, sepse kjo do të vijë në Shqipëri, do të përpunohet në laborator, do të përgatitet se nuk është e gatshme, është drogë pastër, por ajo do të përpunohet dhe ajo pastaj do të kthehet prapë në tregun evropian. Pse në asnjë rast nuk është lënë që të shkojë në destinacion për të parë jo thjesht kush është porositësi dhe kush janë personat që kanë paguar vlerën e drogës, por ku janë vendet ku ata i përgatisin, sepse deri më sot të paktën janë ndaluar ose janë gjetur katër laboratore të përpunimit të drogës. Pra ne do të përqendrohemi sipas gjykimit tuaj tek jo vetëm tek sasia, por ku përpunohet në Shqipëri për dalë sërish më pas në tregjet. Po sepse nëse ne nuk shkojmë deri në fund, ky fenomen nuk do të ndalojë. Fakti që u bën disa herë dhe vjen e njëjta skem me banana apo me pula nga Ekuadori apo nga Brazili, kjo tregon një fenomen shqetësues të madh, por nuk e zgjidh problemin. Nuk e zgjidh problemin se pra që kosta ne nuk jemi në gjendje të përcaktojmë. Pra deri më sot publiku të paktën nuk ka një informacion për një hetim të kryer. Për shembull, ku do të përpunohet kjo, kush janë, si është bërë pagesa, për shembull nga Shqipëria deri në Ekuador, kush janë format e komunikimit që të sillet kjo sasi. Kush është vendi që përpunohet, kush janë grupet pastaj dhe si do jenë rrugët e daljes kjo drogë që do të jetë në Shqipëri? Si do të dalë nga territori shqiptar? Kush janë kanalet e komunikimit? Prapë me rrugë detare, në rrugë toksore, kush janë njerëzit pritës në Bashkimin Evropian? Pra gjitha këto janë disa pyetje të ngritura me drejtë edhe nga opinioni publik dhe nga njerëz të tjerë për të ndaluar këtë fenomen. Sepse është një fenomen i cili po merr përmasa. Dieni sigurt që mas një momenti tjetër prapë do të kemi ngarkesa të tjera, përsëri do të kapen prapë një të skem. A kemi alarm për këto laboratore? Se tani ne kur themi laboratore ju e përmendët pak më herët që kemi patur disa raste, 4 raste në Moskë kur janë zbuluar laboratorë, është përcjellse një lajm i madh. Por çfarë do të thotë kjo që Shqipëria, një vend i vogël, ketë kapacitete për patur laboratore kaq të fillta për të përpunuar këto sasi të konsiderueshme të drogës? Shqipëria është bërë një vend tranzit ose një depo e magazinimit, e përgatitjes, e përpunimit dhe e rikthimit të asajt në tregun evropian. Dhe ky është problemi që ne sot jemi të shqetësuar që si do të zbulohen rrënjët e këtij organizimi mafioz, sepse organizata shqiptare tashmë janë të përqendruara edhe në këto vende, për shembull në Ekuador apo në vende tjera. Shqiptarët kanë edhe asetet e tyre, kanë aktivitetet e tyre. Atje janë ata ajo pjesa tjetër që bën përgatitjen dhe bën lidhjen me grupet të tjera shqiptare që ndodhin në territorin shqiptar, po dhe me grupet të tjera që ndodhin në Bashkimin Evropian. Pra ky rrjet lidhës si funksionon? Kush janë format e komunikimit midis tyre? Kush janë mënyra e lëvizjes dhe lëvrimit të monedhës që lëviz, sepse nëse ne do të dëmtojmë bazën ekonomike, ne do të kemi ndaluar fenomenin. Në të kundërt, ky fenomen është masiv dhe po shtrihet duke pasur mbështetje, sepse një biznesmen i caktuar do ta kishim gjetur këtë zgjidhje. Nëse po themi kompania filan që merret banane, duhet të kishim bërë sekuestrimin e kësaj kompanie dhe duhet të kishim ndaluar problemi. Por nuk është ky, mas sa kompania është një kompani tjetër, mas atyre njerëzve janë të tjerë, pra nëse duhet të zbulojmë fijet në mënyrë të tillë që shkojmë tek ata që janë porositës e vërtet. Ndërkohë, duket se ne kemi, pra, si pas që po thotë Europol, Belgjika dhe Holanda janë portat e kokainës në
Europë, dhe është një raport që citon burimet e autoriteteve belge dhe holandeze që vendet duke se grupet shqiptare pra kanë zgjeruar rolin e tyre në sigurinë e kokainës dhe lidhjet e kontakteve në Amerikën e Jugut. Pra ne nuk është se kemi në raport përfshihet Shqipëria vetëm për sa I përket asaj se çfarë ndodh me Europën, por jemi dhe më tej. Flasim gjithmonë për vendet e larta. Sa të fuqishme janë këto grupe? Çfarë po ndodh? Si ka mundësi që janë forcuar kaq shumë dhe ekonomikisht dhe janë zgjeruar grupet kriminale që na bëjnë që ne të jemi në atë hartë në zezë, nuk na vjen mirë kur dalim raporte të tilla me të tilla bilance. Europoli dhe Interpoli qëndrojnë këta në Amsterdam. Pra janë përqendruar atje në atë vend që diskutohet dhe gjykohet shumë për vendin pritës ose shpërndarës të drogave. Shqiptarët janë bërë të fuqishëm, por edhe format e sjelljes së tyre në tregun e drogës edhe ato kanë ndryshuar. Pra nuk është e njëjta skem, nuk është e njëjta gjë, por kanë ndryshuar. Si Covidi që ka mutacione, edhe këto grupet kriminale kanë mutacionet e tyre. Fakti që nuk po gjenden rrugët, nuk po ndalohen autorët e vërtet ose porositës e vërtet, këta grupe do të lëvizojnë. Sepse nuk ka mundësi një grup I vogël shqiptar, sado fuqi ekonomike të ketë, të jenë kaq të qetë dhe të kenë këtë mbështetje, sepse koordinojnë, kanë hyrë në rrjete ndërkombëtare të drogave, lidhja me ndragetën italiane, lidhja me grupet të tjera kriminali që veprojnë në teritorin europian, e ka fuqizuar rolin e shqiptarve, të cilët nëse dikur ishin thjesht ndërmjetës, tani janë edhe investitor. Pra janë është ajo pjesa që bën investim dhe fakti që kthehen sasi të mëdha parash në port, siç ka qenë rasti I kapjes atyre makinave me 3 milion apo 5 milion euro, të cilët futeshin nëpër makina për të kthyer në territorin shqiptar. Pra nuk shërben vetëm për tranzit për punim dhe shitjen e drogës, po dhe vendi I pastrimit parave, sepse fakti që kthehet monedha fizike, jo nëpërmjet kanaleve bankare, por nëpërmjet formave të tjera të futjes në pronër nëpërmjet portit të Durrësit, tregon edhe njëherë që paraja Shqipëria është dhe një vend I pastrimit parash, ose ajo të që her pas here institucionet ndërkombëtare shprehin shqetësim ndaj qeverisë shqiptare. Do doja që të ndaleshim pak në fakt edhe tek Amerika Latine, sepse flitet edhe për këtë lloj trafiku. Tani cili është destinacioni? Për rastin konkret, pak në rastet që dim, ju përmendët me pulat apo edhe me bananet. Çfarë itinerari ndjekin dhe sa zhvilluar është së fundmi pra ky lloj trafiku? Ky trafik është shumë I organizuar, fakti që nuk ndalon ardhja, propunimi, kthimi, Kapja është vetëm dukja. Në brendi është I thellë krimi, sepse fakti që janë kapur disa, normalisht në portin e Durrësit për shembull, të gjithë kontenerët që janë bërë kontrole nuk kanë kontrole të kaluara për çdo mjet që kalon. Por këto kanë qenë kryesisht nëpërmjet informacioneve të ardhur nga DEA apo nga institucionet e tjera ndërkombëtare për një mjet lundrues që ka lëvizur nëpërmjet kontroll GPS-s që ka bërë dhe itinerarin. Pra, si që thamë, në porti Pireut, apo në I port tjetër italian, dhe I njoftuar ky për të bërë dhe kontrolin në teritorin shqiptar. Po sa raste tjera ka që nuk janë të vëzhgura, nuk janë të kontroluara, hynë dhe dalin nëpërmjet teritorit shqiptar. Pastaj, ky është një fenomen I cili organet legjislatuese dhe organet shqiptare duhet, jo vetëm thjesht në bashkëpunim me organet ndërkombëtare, por duhet bëjnë dhe një hetim, ose duhet bëjnë një ndjekje. Paraja, gjëmon paran. Pra të shikohet që kanë fillimin ndërtimet të fushës ku aty ai pastrojnë paran, nga erdhi, në çfarë formë erdhi, makinat e shtrenjta, investimet e mëdha që bën këtë territor. Po flasim për investimet në Shqipëri tashmë, sepse ka edhe nga të zëra që thonë që janë grupe shumë fuqishme që nuk kanë investuar vetëm në vendin tonë, në territorin tonë, por I kanë edhe në vende të tjera. Para disa kohësh u foli edhe për një disko, mos gaboj, në një nga këto vendet e Amerikës Latine. Një disko shqiptare me muzikë shqiptare të investuar po nga shqiptarët. Që tregon që kjo është një pjesë e dukshme për treguar që investimet e shqiptarëve janë dhe jashtë territorit shqiptar. Pra investimet e këtyre grupeve mafioze. Por edhe Shqipëria është një vend I cili pastrohet paraja dhe paraja ne jemi dëshmitarë. Pra ju si ekspert po thoni që qëndrimi duhet të jetë pikërisht tek pasuritë që janë këtu tek paraja që hyn në Shqipëri. Me deklarata ne kemi parë raste konkrete thotë që ne do të jemi pra të përqendruar edhe tek ky sektor do ta shohim. Me çfarë ka ndodhur konkretisht në terren? E parë nga ju si ekspert, vërtet po gjurmohen këto pasuri, këto para dhe ku janë kryesisht, ku zgjidhin të investojnë. Ne kemi parë sekuestrimet e apartamenteve, të firmave të ndryshme, hoteleri, troje, pra në toka.
Këto kanë ardhur nga indicie. Pra ka ndodhur një arrestim, ka ndodhur një fenomen, ka ndodhur një vrasje apo ka ndodhur një gjë dhe pastaj zhurmuar. Normalisht nuk duhet vihet thjesht kur të ketë thjesht një indicie, por kjo do të jetë një hetim, do të jetë një ndjeje e gjithë situatës në gjithë territorin shqiptar. Pra bashkëpunimi me publikun, bashkëpunimi me organet ligjbatuese dhe organet e tjera jashtë territorit shqiptar do të jetë një punë konstante e thelluar në mënyrë të tillë që të ndalojmë këtë trafik. Çfarë ka ndodhur ndër vite? Si janë sofistikuar grupet shqiptare dhe lidhjet e tyre, sigurisht që nuk bëhen vetme dhe fakti që ne flasim her pas here për shqiptarët e cilët janë kokat e grupeve. Sa e vërtet është unë nuk di ta them, por megjithatë si ekspert, çfarë kemi parë? Si ka qenë trendi? Çfarë ka ndodhur? Janë sofistikuar? Si ka nisur historia e drogës në Shqipëri? Shqipëria ka një histori droge të lidhur edhe me këto vende të Amerikës Latine për 20 vjetësh. Pra nuk është një fenomen i fundit, i viteve të fundit, por është për 20 vjetësh ky lloj trafiku i bërë në vendet nga Amerika Latine. Amerika Latine. Ndërsa për sa i përket territorit shqiptar, kryesisht kokaina dhe droga të tjera. Kurse në territorin shqiptar, kjo gjë nisi me Lazaratin, po e ishim dëshmitar, ishte një vend i vogël, i izoluar për kanabisin, pasaj u bë kanabizimi i gjithë territorit shqiptar, gjithandej mbillej, politika mundohej ta frenonte duke thënë që nuk është një fenomen, nuk është e vërtet, po tregues ishin ato avionet e drogës që ndaluan në për bregdetin shqiptar, dhe pasaj kjo është një fenomen që tashmë ajo droga e lehtë ka shku ke drogat e larta, drogat e forta dhe pasuritë që kanë vendosur këta njerëz tani janë pasuri marrëmendëse. Po të shikojmë lidhjet e tyre pastaj me politikën, lidhjet e tyre me pushtetin lokal, futja në shpeshherë kemi qenë dëshmitar të lidhjeve të kryetarëve të bashkive apo të kryetarëve të komunave me grupet ose vetë inkriminuar. Lidhjet e politikës me grupet, sepse në qoftë se nuk do të kishë një lidhje të tillë, ose për shembull implikimet e punojësve të policisë në rastet e drogës, ose implikimet e drejtorëve të një niveli të lartë, ose të drejtuesve të punojësve të drejtësisë, siç edhe rastet e Vlorës. Këto tregojnë edhe një herë që krimi nuk vepron i vetëm, por vepron në bashkëpunim, edhe me struktura, biles kanë qenë, ne kemi qenë dëshmitarë që grupe kriminale janë përfshirë edhe në procese zgjedhore. Edhe kanë pasur dhe konflikte siç janë rastet e Elbasanit. Tregon edhe një herë që krimi nuk vepron i vetëm, krimi punon në bashkëpunim, në bashkëveprim dhe sigurisht që tani është ndërkombëtarizuar. Nuk është më fenomen shqiptar, por është një fenomen europian, sepse fakti që drogat vijnë, përpunohen dhe kthehen, tregon që ata e kanë sigurt edhe tregun ku ata e çojnë. Kan pritësit atje dhe shpërndarës dhe shitësit e këtyre produkteve që janë në Bashkimin Evropian. Cili është roli i SPAK-ut dhe bashkëpunimi që ne kemi me organizma të tjera ndërkombëtare? Se kjo është një betejë e cila sigurisht që nuk duhet të adresohet vetëm tek autoritetet e shqiptare, italiane, holandeze, spanjolle, por ka edhe marrëveshje të cilat bëjnë që më pas grupe të tilla të shkatrohen. Çfarë po ndodh? Si po e shihni në kuadër të veprimit të institucioneve dhe rolin që ka marrë SPAK së fundmi? Si po ndikon? Këto janë institucionet e reja drejtësisë, sigurisht këto kanë duan kohën e tyre për të vepruar, fakti që tani po merë dhe po hynë në eficiencë, ne sigurisht presim rezultate pozitive nga këto organet e reja të drejtësisë. Sepse edhe ata donin kohën e tyre, mos harrojmë që procesi i drejtësisë kaloi në rinjë veting, ishte një proces që ende nuk ka përfunduar, dhe organet e reja sigurisht janë organet të cilët unë personalisht besoj që do t'jenë organet të cilët do të thonë fjalën e tyre, sepse po bëhet një investim nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe faktori ndërkombëtar që organet e drejtësisë të jenë në nivelin e duhur. Por edhe te këta organe sigurisht ka një të infektuar, ka dhe njerëz të cilët në një farë mënyrë nga momenti në moment ne kemi parë her pas here që janë ndaluar persona të cilët janë përfshirë në bashkëpunim me grupe të kriminale. Si ka qenë trendi? Disa nga detajet kryesore të raportit, për shkak çfarë thuhet, për të qenë edhe më korrekt, që nga 2010-ta Italia, Gjermania, Belgjika ka identifikuar pikërisht të shqiptarët që kanë qenë në mesin e ditë kompsimit të para të individëve në procedura vepra penale trafikut të kokainës. Në vitin 2018 Italia identifikoi grupet shqiptare si më aktivët ndër grupet e huaja në trafikun e drogave, por po i referohem raportit fundit për të kuptuar të gjithë kronologjinë.
Gjithashtu, më pas, vion pra edhe me të tjerë detaje dhe prek edhe Greqin. Çfarë mund themi? Ka një shtrirje të grupeve shqiptare thuajse në të gjitha vendet që janë probleme, që janë me probleme, kanë probleme me trafikun e drogës, pra një fuqizim, se është e frikshme të thuash një gjë të tillë, se nuk na nderon në fakt, por që ka një fuqizim ndër vite duke i parë tek televizje, dakord, Italia, Greqia, Amerika Latine, shkojmë edhe në vendet e tjera, pra duket sikur është në gjithë hartën. Në vendet e probleme. Prezenca e shqiptarëve. Prezenca e shqiptarëve është kryesisht më e dukshme, më e ndjeshme në Angli, në Spanjë, këto janë vendet e fundit që ne pamë edhe jo vetëm e përcjell në këtë raport, por dhe rastet e arrestimeve të mëdha që ishte bashkëpunimi i policisë gjermane, policisë spanjolle dhe policisë shqiptare për rastin e shtëpive të barit. Pra tregonte për një prezencë ku numri më i madh mbi 50%, gati 60% të grupit që u arrestua ishin shqiptarët. Pra kjo tregon që shqiptarët aktualisht janë shtrirë në këto vende dhe në këto vende dominojnë jo vetëm në sasi, por edhe në cilësi. Pra ka kaluar nga drogat e lehta, ka kaluar ke lëvizjet elit, po e quajmë thonjza, të shqiptarëve, të cilët janë bërë jo vetëm thjesht pjesëmarrës në grupe kriminale, por janë bërë dhe drejtues dhe menaxhues të këtyre grupeve kriminale. Ato janë në vendet e Bashkimit Evropian, por jo vetëm në këto vende që thamë, por edhe në vende të tjera siç është Greqia. Që persona të cilët ne po i trajtojmë edhe me këtë termin shtëpitë e barit, janë punonjës të thjesht, pak të në qëfar bëhet në këtë publik, punëtorë. Janë punëtorë. Por ka ishtë fuqishëm janë shqiptarët në shtëpit e barit, apo mbetë vetëm në kuadrë të rekrutimit nga halli, nga pëmundësia, për të punuar roje, për të vaditur, për të kujtisur energjinë elektrike, terma cilë dhe ne i mësua më rishtë asin fakt. Shqipëria është një vënd i varfër, mungesa e investimeve dhe mungesa e frontit punës i ka bërë që gjithë shqiptarët, një pjesë e madhe shqiptarëve, të shkojnë në vende bashkëngjitura evropiane për të gjetur punë. Dhe stimulimi nga grupet ndryshme që janë brenda territorit për t'i çuar këta, për t'i punësuar në këto vende, i ka detyruar që të shkojnë. Ka plot njerëz që po ti dëgjosh, po ikin në Angli ose po shkojnë në Spanjë, po çfarë punë do bëjnë në Angli ose në Spanjë? Nuk janë kokat e grupeve. Sigurisht, kemi dy kategori. Pjesa e punëtorëve shkojnë edhe punësojnë dhe pjesa tjetër që i drejtojnë dhe i menaxhojnë. Por dha ti janë shqiptar. Sepse po thoni që drejtojnë shqiptarët shtëpitë e shqiptarët, po edhe shqiptarët, edhe shqiptarët drejtojnë ato shtëpitë e barit dhe sigurisht lidhet me vendin am bën që të marrë një pjesë të punëtorëve nga Shqipëria për punë dhe për të kryer këtë aktivitet kriminal që kryhet në këto vende, sepse e ka më të thjeshtë me një punëtor shqiptar se me një tuaj. Edhe për shkak të nacionalitetit, gjuhës, përdorimit formave të tjera. Tu ka grupe të cilët i pregatisin, i bëjnë gati dhe ata tjerët që i punësojnë në ato vende që ata punojnë. Më ngacme pak më para ajo që u tha që ne duhet të përqendrohemi jo vetëm tek hyrjet e drogës, por tek përpunimi dhe laborator që mund të ekzistojnë në Shqipëri, sepse informacionet thonë që përpunohet këtu siç thatë ju dhe më pas së shkon sërish në vende të Bashkimit Evropian apo edhe më larg. Çfarë kapacitetesh duhet për të patur një tillë sa shtëpi, sa laboratore duhet të funksionojnë, sa të sofistikuara janë ato, se duket sikur është maja e icebergut në fakt. Por, nëse është e vërtetë që një sasi e konsiderueshme drogës përpunohet këtu, duke parë se sa sasi ka kaluar, qarkulluar, ka rënë, është evidentuar se ne nuk e dimë, mund të ketë edhe pjesë tjetër që ka kaluar dhe s'mund ta mohojmë besoj një gjë të tillë, i bie që ne të kemi gati-gati një industri të nëndeshme e cila mund të punojë si në kapacitete njerëzore, po gjithashtu edhe në investime për të bërë këto laboratore, apo jo? Sigurisht që janë investime dhe investime jo të vogla, investime goxha të mëdha, sepse të ngresh një laborator, të futesh një lloj teknologjie, të kërkon një investim jo të vogël. Ne jemi dëshmitarë edhe të grupeve të tjera të cilët po merren me prodhimin e atyre monedhave të tjera. Bitcoin. Dhe po të shikosh, ato janë një lloj industrie, teknologjia e tyre është me vlerat e zakonisht të mëdha. Pra tregon që bota e krimit ka para. Dhe bota e krimit investon si për laboratorët për punimin e drogave, ashtu edhe për prodhimin e këtyre monedhave, të cilët në një farë mënyrë Shqipëria po gjen një teren të përshtatshëm edhe për aktivitete kriminale të kësaj natyre. Sepse janë lekë të drogës që futen qarkullim dhe qarkullojnë, pra ata janë dhe forma për të pastruar para. Po çfarë, nuk kemi kapacitete për të zbuluar ato? Shqipëria ka kapacitetet, policia shqiptare ka një komunitet të jashtëzakonshëm, punojësish dhe specialistë të jashtëzakonshëm, por
fakti që ata lulëzojnë dhe gjenë teren, tregon që nuk ka qenë në nivel në dur. Forca goditëse e policisë, forca zbuluese e policisë dhe forca parandaluese e fenomenet e kësa natyre. Dhe kjo është në kuadrin e asaj që qeveria shqiptare ka premtuar që do të ketë një reform të thellë radikale në forcat e policisë, sepse po shikojmë që në shumë vënde të qytetet ndryshme janë implikuar punës policie, drejtus lartë bildes të policisë shtetit, të cilët janë përfshirë në aktivitete kriminale. Ose janë ndihmës së këtyre aktiviteteve kriminale të këtyre grupeve, siç ishte Vlora, Elbasani apo qytete tjera. Dhe forca zbuluese, ne jemi një vend i vogël, një popullsi e vogël, ne e njohim mirë njëri tjetrin, ne i dim ku janë vendet dhe si mund të veprohet. Por fakti që nuk ka një bashkëveprim të mirëfillt, por dhe nuk mund të jetë vetëm punë e policisë, por kjo duhet të jetë edhe pushtet lokal, sepse ne nuk shohim një kryetar bashkie apo një kryeplak të një zone të caktuar që të kryejë detyrat e tyre funksionale. Nuk ka një bashkëpunim si me drejtues, si me komunitetin, si me marrëdhënien me publikun për të marrë një informacion, sepse edhe njerëzit nuk besojnë nganjëherë, sepse informacioni shitet, informacioni del, dhe këta pastaj janë të friksuar për të dhënë këtë informacion që duhet për aktivitete kriminale që kryejnë territor. Sotëm faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit juve. Ndërkohë intervista e plotë është dhe në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, sikurse edhe informacionet e tjera të ditës, të cilat ju i gjeni aty në kohë reale. Shkojmë në publicitet, mos u largoni sepse pas pak do të jemi sërish së bashku.